zotin Meta, kreun e partisë së Lirisë, i cili ka një komunikim me gazetarët. Për jetë avdekje, me krimin, në këtë betej për jetë avdekje, me këtë sekt i cili synon shpërbërjen e shtetit, shpërbërjen e kombit dhe njëkohësisht i cili ka përzën më shumë se 1 milion shqiptar në 11 vite të qeverisjes së Edi Ramës. Ky armik i betuar i pluralizmit politik, ky armik i betuar i gjithë shqiptarëve të ndershëm edhe patriot, ky sklav i Ballkanit të hapur dhe gjithë agendave që shkatrojnë edhe ekonominë e shqiptarëve, që shpopullojnë Shqipërinë, që braktis në mënyrën më kriminale bujqësinë dhe gjithë zonat rurale të vendit që janë shkretuar, që ka shkatruar shtresën e mesme në vend, që ka rritur në mënyrë ekstreme masën e shqiptarëve të varfër, i cili nuk dalet gjithashtu me korrupsionin e tij skizofrenik edhe kriminal, duke bërë që vendi ynë të jetë sot vendi i parë në Europë për korrupsion dhe i dyti në botë për rishvet. Është koha pikërisht nesër të gjithë të bashkohen për të dhënë mesazhin e dur kundër narkoshtetit dhe kundër këtij regjimi kriminal. Zoti Meta, vetëm pak minuta për më parë, gjykata kushtetuese ka kërkuar nga kuvendi që të nisë kërkesën e disa deputetëve për mandatin e ministres, ish-ministres Olta Gjashka. Keni një koment? Konflikti interesave është në nivellet më të jashtëzakonshme, edhe dihet që edhe gjykata kushtetuese është një institucion i kapur nga Ramaforma, dhe qëndrimet e saj duhet kishin qenë të qarta dhe të prera me kohë, jo vetëm për këtë çështje, por edhe për gjitha çështjet e tjera që kanë të bëjnë me interesin publik apo me interesin kombëtar. Përsa i përket zgjedhjeve që pritet bëjnë në mars, si do të kandidojë Partia e Lirisë? Do të marr pjesë e vetme apo do të jetë në koalicion me Partinë Demokratike? Lidhur me zgjedhjet në mars, duhet të vlerësoj se gjithçka është pjesë e një skenari mafioz që s'ka asnjë lidhje me shtetin e së drejtës dhe me parimet me të cilat ai funksionon. Gjithçka është bërë fakti kryer në një kohë rufe, duke tentuar për të marrë me dhunë, me forcë dhe në mënyrë të paligjshme bashkinë e Himarës, atë që nuk u arrit të merre as me dhunë, as me forcë dhe as me rrëmbimin mafioz që u bë zotit Beleri 2 net përpara zgjedhjeve. Është tepër e qartë se vendi është në momentet më të errta të demokracisë edhe të respektimit të shtetit ligjor, pasi të gjithë e dim se për të quar zotin Beleri për të bërë betimin ishte pamundur, por për ta quar në KQZ për t'i hequr mandatin ishte plotësisht e mundur. Ky është një regjim policor, kriminal, që duhet shëmbur, dhe për çështjen e mars ne do të kemi titin në qëndrim me Partinë Demokratike. Duket se një tjetër kryebashkiak socialist, ai Lezhës, është paraqitur SPAK me akuzën për shpërdorim detyre. Parada e drejtuesve socialist në pushtet, ministra, ish-ministra në SPAK, thjesht tregon impotencën e këtij institucioni të kapur nga Edi Rama, pasi SPAK i ka patur dhe i ka gjitha provat të zezën në të bardhë për të ndaluar arrestuar Edi Ramën me kohë për aferën e incineratorëve, pasi ishte ai përgjegjës kryesor për miratimin e 17 vendimeve të paligjshme për 2 orë, ndërkohë që ka qenë i kundërshtuar me shkrim
nga drejtori i prokurimeve dhe njëkohësisht edhe nga disa nga ministrat më të rëndësishëm të qeverisë në atë kohë. Dhe njëkohësisht është edhe Erjon Velia, i cili duhet ishte arrestuar prej të paktën 4 vitesh për atë uzurpim të paligjshëm që i bëri kompetencave të Këshillit të Bashkiak, duke e zhytur Tiranën në borxhe për më shumë se 30 vite për një incinerator që nuk ekziston. Faleminderit atëherë edhe një herë të gjithë antarëve, simpatizantëve të Partisë Lirisë, gjithë qytetarëve të Tiranës edhe të Shqipërisë, u bë thirrje që nesër të bashkohen në një nga manifestimet më historike kundër narkoshtetit, kundër narkoregjimit dhe në mbrojtje të interesit publik dhe të interesave kombëtare. Faleminderit. Ndoqëm zotin Meta, ndërkohë ECMD do t'i ra zhvillime autostrada Thuman-Kashuri.